Kryeministri Sali Berisha sulmon për herë të parë krejon aleancës kujdesi Kreshnik Spahiu për nismën e tij kundër ligjit për regjistrimin e popullsisë mbi baza etnike dhe fetare. Kreu i ekzekutivit i ka cilësuar drejtuesit e kësaj lëvizje si individ pa identitet, që po përbaltin kushtetutën e vendit. Ata të cilët shfrytëzojnë karriget e larta shtetërore, ata i përdhosin ato karrige. Ata përdhosin kushtetutën, postet dhe karriget. Dhe janë më të mirë se çakejt e tyre, sepse çakejt së paku lehin, kurse vetë fshejnë fytyrën, kanë frikë të dalin dhe shndrojnë institucionet. Kushtetuese të vendit, dhe stofulla praktika, konceptesh dhe qëndrimesh, ataviste primitive. Në takimin e përjafshëm me Këshillin e Ministrave, Berisha dha një argumentim të gjatë për regjistrimin e popullsisë. Kryeministri tha se shtyrja e regjistrimit për në vjesht për shkak të zgjedhjeve vendore të 8 majit e ka dëmtuar procesin, ndaj sipas tij duhet nxituar me të. Ministria e Brendshme të nisë më njëherë punën me qartje, të krijojnë komisionet në rang qarku, të cilat janë dhe njësit përgjegjëse kryesore për regjistrimin e popullsisë, të përzgjidhen dhe të trajnohen, të filloj me njërë përzgjedhja dhe trajnimi, sa më shpejt, sepse është e vërtet që zgjedhjet vendore e penguen procesin. Zoti Berisha tha se të dhënat e dala nga regjistrimi i popullsisë do të përdoren nga qeveria për politikat e saj.